Apostoli palë të cilin me drejt im Zot Noli e quen dhe ungjillorë të shqiptarve, e përkufizon kështu fjallën e frymzuar. Fjalla e shpirtit është e gjallë dhe përmbushëse, më e mprehtë se një shpatë me dyte, ajo përshkon deri në thellësinë e dasive brenda njerëzit, duke gjykuar ndjenjat dhe mejtimet e zemrës. Si e tillë, më ushtin edhe fjala që Papa Francesku aq paharrueshëm e shqiptoi gjatë dhe pas vizitës së tij në Tiranë. Në Shqipëri kemi dëshminë e diçkaje që te kalon tolerancën dhe bashkëtesën. Në Shqipëri kemi përvojën e vëllazërisë fetare, përvojën e të qenurit pandashmërisht së bashku. Ndoshta një fjalë e tillë është e thjeshtë në të artikuluar dhe në të kuptuar nga gjithkush. E thënë nga një rregulltar jezuit, për më tepër i peshk i Romës, ajo mbart një vlerë dëshmie të përhershme në shërbim të çka në latinisht quhet communio dhe në shqip gjendet me trajtën e moçme liturgjike kungim apo kungat. Urdhrat rregulltar katolik dhe Shqipëria kanë një të përbashkët unike. Për ta, me gjirin e tyre, me zbive të tyre, fjala communio, kungim, gjallon nga gjesti kuptim plot i ndarjes bukës dhe verës, realitet shugurus për besimtarin dhe simbol vlazërie dhe miqësie për mbar shqiptarin, për të shpërhapur dhe rezatuar në një përmas bashkëtese që nuk një kufi. Ndonë se e panjohur, Shqipëria, tokë kontrastesh, ka qënë që në kryet herës një luag pjellor për kultivimin e kungimit, si filozofie shkoqur bashkëtese dhe vlazrimit.